edhe nga eksponentë të shqiptarë të cilët ishin dhe janë sot deputet në partinë e zotit Zoran Zaev. Po. Dhe edhe ata po heshtin, po shoh. Të paktën jas po them me shkrim, le dalin publikisht dhe këtë deklaratë që ka gjuhën shqipe zyrtare që e kanë premtuar të shqiptarët ata. Edhe thonë u kryq qeveria u bë, a? Ato do duhet të dalin dhe ta përkrahin këtë deklaratë.